Të dashur shqiptar, përse ne nuk e kuptojmë gjuhën kosovare? Po shikoj një skeç kosovar dhe aty ishte një dialog i tillë. Buri po i thoshte gruas: "A ke një troh zemër për mu?" Fjalë për fjalë do thot: "A ke ndonjë thërime zemër për mu?" ose "pak zemër për mu." Ç'është kjo fjalë troh? E pra, kjo fjalë troh është gjetur për herë të parë në gjuhën bielaruse, trohu. Është gjetur në gjuhën çeke, trohu, dhe në gjuhën polake, troheu, dhe në gjuhën slovake. Nuk është gjetur as në serbisht, as në kroatisht. Është gjetur në gjuhët slave të Europës qendrore dhe në Bielorusi, më larg nuk ke ku shkon më. Po ka përceve Bielorusin, ke hyrë në tokën e arinjve, fokave dhe kafshëve të tjera polare. Duhet kemi parasysh që gjuhët slave janë gjuhë motra të Shqipes, janë gjuhë indoeuropiane, një lloj si gjuha hitite, gjuha sanskrite, gjuha latine, gjuha helene. Mirë po, kjo fjalë trohu ka dalë në shekullin e 15, nuk ka ekzistuar më parë. Kjo fjalë është shumë e vonë. Edhe në gjuhën shqipe, edhe në gjuhën çeke, kjo fjalë gjendet në rasën kallëzore. Pra, në gjuhën çeke, kjo lakohet kështu: emrore troha, gjinore trohe, dhanore troshe, kallëzore trohu, thirore troho, lokativi troshe dhe mënyrore ose instrumental trohou. Tani, në gjuhët slave, kur bëjmë një pytje dhe është në formë negative, emri gjendet në rasën gjinore, shumës. Pra, fjala shqipe troh përkon pikërisht me gjinoren shumës në gjuhën çeke. Është e përdorur në një formë negative, a nuk ke një troh zemër për mu. Në këtë mënyrë përdoret edhe në gjuhën polake dhe në gjuhën bielaruse. Kur bëjmë një pyetje me formë mohore, emri shkon në rasën gjinore shumës. Pra gjuha shqipe e gjurmon gjuhët slave të Europës qendrore dhe lindore, jo vetëm me fjalën troh, por dhe për faktin e vlerave gramatike të kësaj fjale në gjuhën shqipe. Fjala troh është e gjinisë femërore. Pra kjo është një diçka shumë e rëndë, nuk është thjesht huazim, është gjithashtu, ndoshta fjale trashëguar, ne nuk e dim. Në qovë se është e trashëguar, atëhere kjo pjesë e gjuhës shqipe është derivative e gjuhëve slave. Në qovë se është e huazuar, më keqë akoma, në është prishur gramatika shqipes, është bërë një loj si gramatika e gjuhëve slave të Europës qëndrore dhe lindore. Kur bleva fjalori në kolec të pallit, u gëzova shumë, sepse edhe ai e ka gjetur këtë fjalë për para meje. Pra sot është data 24 dhjetor viti 2023 dhe unë këtë kam zbuluar krejt rastësisht duke parë një skeç kosovar. Këtë fjalë ka shpjeguar kolec të palli. Mirë po, unë gjej që ky nuk është zbulimi kolec të pallit. Këtë fjalë ka zbuluar Gustav Meyer një shekull më parë. Por nuk e kishte futur Brikena Çabej në fjalorin e Çabejt. Të gjitha librat e Çabejt, nuk i ka shkruar Çabej, janë përmbledhje të Brikena Çabejt. Brikena Çabej nuk i di gjuhët slave dhe nuk e ka futur këtë fjalë të shqipes. Por kjo është fjalë shqipes, përdoret në malsinë e madhe. Trohas do të thot thërmoj. Në fakt, është dhe buka trahana, është një fjalë bulgare, buke thërmuar me ujë. Është lloj ushqimi në gjirokastër dhe në libohov. Pra, kjo fjalë ka hyrë thellë në gjuhën shqipe, ka hyrë dhe në bulgarisht. Është në fakt edhe emri trohall, ka kuptimi tokë në buzë t
të detit ose tokë në buzë të lumit që është e thërmuar, e grimcuar. Gjëja më e lemeritshme se jo vetëm Gustav Meyer ka gjetur këtë fjalë, është dhe një autor tjetër jashtëzakonshëm sfane, njohës i mirë Jugoslave. Fjala troha është gjetur në gjuhën serbe, është gjetur gjithashtu në gjuhën bollgare. Por, kjo formë troh, pra në rasën kallëzore, është në Shqip dhe në gjuhën çeke. Është një gjë shumë e tmerrshme. Të gjithë ato që shikonin këtë skeç, filluan të qeshnin, ishin shumë të gëzuar, përveç meje. Jo vetëm që nuk qesha fare, po u hidhërova pa mas, që këto fjalë të serbishtes janë bërë pjesë të gjuhës kosovare. Por tani kjo gjuhë, kosovare dhe malsisë madhe, dal nga dal në përmjet medjave, po hynë në gjuhën e medjave në Shqipëri. Po infekton gjuhën e bukur Shqipe. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar dhe miru pafshim në filmat të tjerë shkencorë.